Përshëndetje të dashur miq, ritakohemi si zakonisht këtu me intervistat që sjell gjithnjë televizioni shqiptarëve të Amerikës, këtu me personazhe të ndryshëm. Sot do të kemi dy personazhe shumë interesant, të dy vinë nga larg, se të paktën vi gjeografike me Michiganin, njëri nga zotrin vjen nga Londra, nga Britania e Madhe dhe tjetri vjen nga Texas, i Gonzales, Texas. Kemi të ftuar sot zotin Gasper Legega, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Zotin Fran Pepkolaj. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjetëm. Duke qenë se jemi në vijshmëri të 25 vjetorit të televizionit të shqiptarëve të Amerikës që ne edhe e festuam dje, ku ju ishit edhe të ftuar edhe ju falenderojmë për prezencën. Ta nisim direkt nga nata e mbrëmshme. Dy fjalë për televizionin, a keni qenë në kontakt në këto kohë? Çfarë ju bëri bashkë dje në mbrëmjen, edhe mund ta filloni kush të doj me radhë. Fillojmë me zotin Fran atëherë. E kem më të largë. Në fakt, unë kam pa dëgjuar për televizorin tuaj, por jo se kam ndjekur, por ardha ime këtu ishte fal Gasperit, sepse më tha që do shkojmë në një eveniment shumë të rëndësishëm, si një shok i Gasperit. Tani dhe shoki imi, u bë shoki përbashkët, Frani, kishte bërë një ftesë të Gasperit për të marrë pjesë në 25 vjetorin e lançimit të televizorit tuaj, dhe unë ju uroj suksese, dhe kështu që unë fluturova nga Londra në Texas, në Austin, dhe dje erdhëm në Detroit, nga Austini. Unë mendoj që ishte një eveniment shumë i bukur dhe jam shumë krenar që mora pjesë, një organizim spektakular dhe disa fjalime të pjesëmarrësve që mua më bën të ndjesha vërtet krenar se jam shqiptar edhe pse mora pjesë në këtë eveniment shumë të rëndësishëm të televizorit tuaj. Duke qenë se edhe nga kaq larg edhe organizimet që ndodhin larg Shqipërisë, besoj është kjo diaspora e vogël dhe e madhe në të njëjtën kohë. Ishte spektakular, më pëlqej jashtëmase. Më pëlqej sepse shiko, unë në shumë raste, kur kam pas mundësi që ta shpreh, edhe kam menduar me sinqeritet plot se emigrantët shqiptarë të Amerikës janë upper scale, po da morrim në drejtim me emigrantët të tjerë evropianë. Po Europa ka më afër, ne na bën pak, na shtohet malli edhe në distancë kilometrike. Po ju zoti Gasper, ç'mund na thoni? Mbrëmja ishte e mrekullueshme. Organizimi jashtëzakonisht breslans. Me ftesën e zotit Fran Gjogaj, që u bë mundur për ne të jemi pjesëmarrës edhe ishim privilegjuar për të marrë pjesë ndër njerëzit më të dashur që kishte komuniteti i Michiganit dhe Alp TV USA. Një zon shumë i fuqishëm për gjithë shqiptarët. Jo vetëm të Amerikës, por në mban botës. Kur e kanë filluar para 25 vitesh edhe sot, që arrin të transmetojnë jetën e migrantëve shqiptarë që jetojnë në Amerikë, edhe kur nuk e harruan në vendin e tyre. Kjo që t'ja u transmetojmë edhe brezave të ardhshëm, edhe Alp TV USA ka bërë këtë dhe me shumë sakrifica. Kanë arritë ta mbajnë gjallë një televizion shqiptar në Michigan, edhe mbar Amerikës, fal punës së përkushtuar nga zoti Ganiveliu edhe nga ju stafi që bëni punë të mrekullueshme. Ne për të ardhur deri këtu kemi vujt shumë historikisht. Por shqiptarët e bën vendin e tyre me shpejtësinë e erës. Edhe ishte krenari mram kur i dëgjoje gjithë me lloj historinash që kanë arritë sukses në Amerikë dhe kanë arritë të suportojnë dhe televizionin për ta mbajtur gjallë frymën e shqiptarëve kudo që janë në Amerikë. Duhet pranuar që në fakt janë një ndër racat më të suksesshme ne shqiptarët në të gjithë botën, jo vetëm në Amerikë. E thash, pra e bëm vendin me shpejtësinë e erës na. E vërtet. Dhe meqense vini nga dy shtete të ndryshme, si është marrëdhënia me komunitetin shqiptar përkatësisht në Angli edhe në Texas? Në Texas janë shumë të organizuar. Unë për 2 vite kam qenë vetë zëvendës president komunitetit shqiptar në Dallas, me qendër në Dallas, edhe kanë ndihmuar shumë që nga lufta e Kosovës,
pavarësisht se kanë bajë familjet ekonomikisht gjithë, por me luftën e Kosovës kanë treguar që shqiptarët e duan atë dheun, e duan lirinë. Të gjitha fondet që kanë pas, unë i kam pa vetë, në sytë e mi nuk mund të tregoj kush ndryshe, se sa para kanë dhënë shqiptarët për luftën e Kosovë, për të arritë liria ku janë sot. S'duhet harrojmë kurrë nga kemi ardhur. Po e harruam veten se nga kemi ardhur, ne duhet të transmetojmë edhe fëmijëve tanë. Ndër breza. Edhe kjo është vjen te TV USA, që t'ja u tregojmë brezave se si kemi ardhur, ku kemi arritur dhe ku do shkojmë. Pra ishte mbreslëndse darka, që nga fillimi ishte spektakolare, me organizimin e zotit Frans Gjokaj, me organizimin e stafit tuaj, ishte njerëz nga më të suksesshëm në Amerikë ishin aty. Ne jemi krenar që ishim privilegjuar për të qenë në darkë. Dhe përsa përket Anglisë, si është raporti i organizimeve? Se dëgjojmë shpesh që bën mbrëmje festive, po ndonjëherë devijojmë edhe çfarë do lloj mbledhje me shqiptarët e çojmë drejt festës dhe vetëm aq, po disa herë janë të nevojshme edhe diskutimet dhe njohjet me njëri tjetrin ose connection, siç e themi këtu në Amerikë. Ndodh atje në Angli? Po, pyetja jote është shumë e drejtë në këtë aspekt, për shembull se shqiptarët në Britaninë e Madhe, një pjesë dërmuese që kanë ardhur me kohë janë ingranuar në sistemin jetësor të Britanisë së Madhe, por ka dhe nga ata që nuk janë ingranuar dhe kanë ngel out për një arsye apo një tjetër. Për sa i përket organizimeve dhe festave, ne të Britanisë së Madhe shquhemi për festën e flamurit, që jemi aq shumë patriot në atë ditë flamuri dhe për ironi të fatit të nesërmen ne harrojmë fare se kush ishim në atë fest flamuri. Edhe më falë edhe kur luan kombëtarja, apo jo? Se Absolut, gjithmonë makina. kur luan kombëtarja. Qa më bëri mua më bëri shumë përshtypje, biles dua ta theksoj sepse unë pash që në këtë organizimin që bëri Alp TV USA, një organizim super fantastik, edhe nuk e pash një fenomen që unë e shikoj në UK, në Londër, të paktën aty ku jetoj për 28 vite. Erdhën këta që jam i bindur që janë multimilionera, janë njerëz që kanë punu fort për të ardhmen e tyre dhe janë vërtet bullers, i thëmi në një gjuhë street language. Slang, po. Dhe nuk pash njëri që të vinte aty dhe të reklamonte makinën ose të reklamonte të gjironte gomat apo të bënte zhurmë me një Ferrari, Lamborghini apo kështu. Jam i sigurt që këta kanë mundësi me ble dhe 4 për një heri. Po, mendoj që këtu ka një ndasi që zakonisht janë të rinjt, ata nën 30 vjeç që bëjnë këto performancat. Absolutisht nuk pret në... Doja shumë të ishte ashtu. So, në Angli ndodh dhe kundërta, pra ndodh dhe njerëz të një moshe? Ne e kemi our muscle në Angli, është kush e ka makinën me skarpamenta më të mëdhaja. Sepse, siç mund ta dish, në Britaninë të Madhe karburanti është shumë i shtrejtë. Mund të bëje ke $7 to $8 të gallon. Pra ju i keni makinat 6.7, 7 whatever big, edhe ne kemi motorin më të madh që kemi mundësi, unë personalisht që ka mundësi ta pranoj 3 litër motor edhe, a kupton. Pra nuk pash një si mund t'ja thomi, një show off të wealthy, të pasurisë që këta njerëz kanë. Ne duhet të tregojmë me makina. Patriotizmin ne e kemi si punë bombë atomike, domethënë e shpërthejmë atë ditë kur kemi festën e flamurit edhe e shpërthejmë atë ditë kur lund kombëtarja. Kjo është e vërtetë, po mendoj që është një defekt që na karakterizon. Aq shumë sa e duam, aq edhe nuk e shprehim në veprimtari. Dhe këtu flas të gjithë shqiptarët, nuk flas pjesë të caktuara të komunitetit. Kjo vlen dhe në Amerikë, ka prap gjëra për të bërë. Absolutisht, ka shumë gjëra për të bërë, si se tha dhe zoti Fran. Ne shfaqim atë dashurinë vetëm 2 ditë. Kur ndeshët kombëtarës dhe festën e flamurit. Kështu që të adum atë vend që na ka dhënë gjithçka. Familjet tona, prindrit tanë kanë bërë gjithçka, sakrificën më të madhe që kanë bërë me na arrit me 100 lloj hallesh për me na shkollu.
Edhe ne kemi arrit deri këtu, tani duhet të kthejmë kokën që të ndihmojmë familjet tona patjetër, po dhe vendlindjen. Atë dhe unë. Të dërgojmë kulturën amerikane, që ka nevojë shumë Shqipëria. E vërtet, dhe Kultura amerikane pak se në lajme gjithmonë shohim njerëz shumë agresiv, gjë që edhe të bën përshtypje pse Shqipëria edhe në 2025-ën nuk ka tolerancë me njëri tjetrin, se është problem madhor ajo që thu, ne du të tregojmë kulturën amerikane atje, jo vetëm derisa zbresim te autobusi në aeroport Mrinas, po da tregojmë atje, po ne kur shkem bëhemi prapë ne si ata. Kështu që edhe ne du të përkushtohemi më shumë për të dhënë një kulturë më të mirë. Se edhe rilindasit tanë janë mundu me qindra vjetë për të sjellë një kulturë amerikane. po, edhe nga larg. Derisa a gjësh fishta doli me thanë e madhe, ta marrë vesh të bota, marrë që unë nuk jam më shqiptar, pse i erdhi shpirti me dalë, se nuk mund t'i edukojsh për çdo gjë. Kështu po ne do të vazhdojmë bëjmë Dhe detyrën. në fakt rilindas dhe gjithmonë nuk ka ardhur shpirti. Në shpirti. Po çudi, ka diçka që nuk funksionon. Mos jemi ne me timon të kundër, dy anglezë, apo jo. Ne- Zoti Fran. Që To them të vërtetën, I love England. Pretty much, unë jam rrit në Britani të Madhe, se erdha herët dhe tani erdha të thush single man edhe jam edhe gjysh. A kupton edhe është Anglia ka transformu jetën e shumë shqiptarëve, por jo vetëm të atyre që jetojnë në Britani të Madhe, por edhe të familjarëve të tyre. Sepse sigurisht remitancat që dërgojnë. unë mendoj që ne shqiptarët kemi një gift, një dhunti që bëjmë shumë për familjarët tonë në Shqipëri. Më shumë se sa gift, mendoj që është vlerë e mbarvajtur ndër breza, që edhe trashëguar. duam që edhe ta vazhdojmë ta mbajmë, sepse rritemi me rregulla që nuk vjen asgjë përpara familjes, se mos të kryejmë atë ftohtësinë dhe kur jemi së largëti. Kjo është një ndër gjërat e mira, se shqiptarët mund të kenë defekte, por besoj që kanë më shumë të mira se sa defekte. Unë uroj shumë që mos ta marrim atë traditë që nesër mas nesër kur na plaken prindrit ose kur plakem unë vetë që të më dampin në një Nursing home? Në nursing home. Uroj shumë. Personalisht nuk do ta lejoja kur as nuk e lejoj që prindrit e mi të përfundojnë një. E kuptoj. Kjo është një temë e gjerë që ha debat, sepse brezat e rinj kanë qasje të kenë një prirje tjetër në të ardhmen. Mendoj kështu pak me humor, mendoj që ju prindrit e së tashmes mos t'i prisni me shumë keqardhje gjëra. Jo. Por diçka është e mirë. Brezi juaj ka punuar shumë, ndër brezat që ka punuar më shumë sepse keni jetuar dy sisteme. Kështu që jam shumë e bindur që ju jeni nga ata brezat shumë sakrifikues që mendoni edhe për pleqërinë, mendoni t'i bëni mirë llogarit, pa i rënë shumë në qafë Shumë drejt. fëmijëve. Por gjithashtu mendoj që nëse familjet e bëjnë punën siç duhet, duke përçuar këto vlerat, nuk mendoj që ka ndonjë fëmijë që ka kënaqësi ta shohë prindin. Duhet ta marrim në konsiderat sepse është edhe busy life there. Absolutisht, ka dhe rrethana. Nuk mendoj që të gjithë fëmijët, për shembull këtu në Amerikë shumica bën prej rrethanave, sepse nuk mund të përkushtohen. Sikurse ndodh dhe kur lind fëmia, ka ndryshuar rastet tani. Dhe kur lind fëmia, ose merr babysitter, ose e dërgon në kopër sepse prindrit nuk kanë më kohë të rrinë në puna, shtëpi. po. Si e shihni ju këtë? Është e vështirë. Fenomen. Është e vështirë, sinqerisht unë shumë pyetje kur shkem në Shqipëri, pse fëmijët nuk dinë rrjedhshëm anglisht, ashtu është shqip. Fëmijët e mi dinë shqip, por jo rrjedhshëm. Dy vajza e mëdha flasin jashtëzakonisht mirë. Edhe duhet i bindim edhe ata që koha jonë është e limituar me këtu. Ose do të bëjmë mësuesin, ose do të shkojmë punë. Tani ne fëmijët dalin në orën 7, ne kemi dalë në 6 për punë. Kthejmë në orën 4, ato kthejnë në orën 4 nga shkolla, ne duhet me shku prapë në punë. Pra ka njerëz që unë për vete kam bërë 2 punë në Amerikë kur kam ardhur. Edhe puna këtu vlerësohet. Por sakrifica e madhe që kemi bërë, na ka bërë dhe më të fortë, nga që kemi jetuar në 2 sisteme. Edhe në sistemin e qoflargut, edhe në sistemin e demokracisë hibride, që akoma si jemi në demokraci, por prapë kemi hetë shumë. Për 35 vjetë që jemi çliruar nga sistemi diktatorial, kemi hetë shumë. Edhe
paktën fëmijëve tanë t'ju tregojmë edhe t'i aspirojmë që Shqipërinë ta duan. Edhe a ndodh që shkoni shpesh me fëmijët e vizitoni Shqipërinë? Zakonisht paktën një herë në vit shkoj me familje, me fëmijët, se të paktën ta kuptojnë jetën reale, se çfarë mira shkan në Amerikë. Unë nuk mendoj që ka ndonjë fëmijë që shkon me pushime dhe nuk e do shumë Shqipërinë. E duan shumë Shqipërinë, e duan jashtëzakonisht Shqipërinë, i duan shqiptarët, e duan traditën shqiptare, edhe fëmijët e mi sot më shkuan në përdhomet e tyre kanë secili flamur shqiptar. Edhe janë krenar, bile vajza e dytë vjet, doli ndër studentë më të mirë në shkollë të mesme, në 6% të shkollës, edhe u bani paradë aty në qytet. Kishte marrë atë golf cart që kam aty për me luaj golf, edhe kishte vënë flamurin shqiptar, pa i thanë asnjë njeri, vetëm ishte krenari. Edhe ishte karroca e parë që kalonte aty me flamur shqiptar, ishte një krenari i veçantë. Pra fëmijët tonë na kanë bërë krenar këtu, ne do të insistojmë që kultura, tradita shqiptare mos na humbin. Se kalon një brez i vështirë, sa brezi i teknologjisë. Po dhe përveç kësaj, Shqipëria e ka njohur emigracionin në këto vite më shumë se kurdoherë dhe është më shumë gjysma shqiptarëve jashtë kufive se sa brenda. Kështu që nëse nuk do ta mbanim gjallë, ndoshta nuk do të kishte Shqipëri në të ardhmen. Ndoshta një 70%. Po, besoj që në fakt janë më së shumti janë jashtë kufive se sa ata. Edhe kjo është një temë shumë e gjatë që duhet diskutuar kur është një natë bore. Që s'ke ku me dalë jashtë. Natë dimri. Edhe mendoj që politika shqiptare ka bërë më shumë që shqiptarët largohen sa se ati mbaj aty. Të janë diskutime, sikur se tha dhe ju, që nuk do mbaronin me ajsa po mundohemi ne të prekim paksa nga jeta që ju bëni konkretisht në shtetet ku jetoni, aq edhe nga kontakti që keni me Shqipërinë. Ju, zoti Fran, si e keni marrëdhënie me Shqipërinë? Marrëdhënie me Shqipërinë i kam... I çoni fëmijët? Pa diskutim, pa. Desha kur theti që fëmijët tanë që shkojnë në Shqipëri dhe vizitojnë, e më e bukur është se kur kthejnë, morën edhe shok Venali, ose shoqe Venali, edhe ikin atje. Dhe kjo është gjë e bukur. Vetëm kur të morën telefon, babi thot, jam në Albania, thot, në Kasamil. Kasamil. Në fakt edhe Riviera... Që ta din populli, unë ja di jam në Kasamil. Po, absolutisht e kuptua. Ato janë shqiptimet fëmijëve të rritur jashtë. Jam në Kasamil. Dhe Riviera bregdetare nga veriu deri në jug është bërë edhe më e famshme dhe më aksesuar, edhe për faktin se të gjithë ata që jetojnë jashtë marrin edhe shoqëri, miqësi. Shumë e vërtetë. Ka filluar kohët e fundit, ka filluar që të reklamohet shumë edhe nga amerikanë. Shumë. E vërtet, po Shqipëria sot është shumë e njohur, po të thuash janë Albanian, asnjëri nuk është që where is Albania, se në vitet e para gjithmonë. No surprise there. Nuk ka surprise, e vërtet. Edhe nga personazhet e njohur, tashmë edhe futbolli po merr këtë hovin, edhe djemt të talentuar, edhe biznesmenët, ka shumë gjëra që kanë ndikuar. Ndërsa që ti kthem pyetjes tënde që më the a shkon shpesh, unë jam më afër se Gaspri, unë kam 2 orë 50 minuta dhe shkojmë shumë shpesh, 3-4 herë në vit. Ju të Europës jeni me fat, nëse kemi këtë fatin. No, ju keni ardhur tek unë siç i them Gaspri shpesh herë edhe një fshatari tim John Cakës që është në New York. Ju jeni vllai i madh. Nëse ne jemi vllai i vogël. Domethënë vllai i vogël është më i përgëdhelur. Gjithmonë. Ju jeni vllai i madh që duhet na marrni ne më afër. Si e shihni kontributin që doni të jepni në Shqipëri? A mendoni për shembull ndonjëherë të hapësh ndonjë biznes në Shqipëri? Ke menduar që mund të kesh një vit kontakti për të kthyer pas disa vitesh edhe të nisësh një iniciativë të re? Më thatë që këtu jeni fokusuar tek biznesi i restoranteve, pra tek kulinaria. Për ne mendoj që është shumë e vështirë që ne të shkojmë të hapim një biznes atje. Sepse prap dalim të politika, shumë mest të çdo gjë është politika. Kurse këtu je njëri i lirë. Domethënë problematikat ligjore janë ato shumë Problematikat ligjore, korrupsioni, burokracia e madhe. Këtu ti nuk ke nevojë të shkosh për dokumentet e makinës. Në Shqipëri bën $800, kurse këtu bën $84. Tani nuk e di se kush e ka ekonominë më të mirë këtu.
shkon atje të kërkon 500 dokumenta për letrat e makinës. Këtu thot a ke siguracion edhe atë inspeksion e makinës. Po validimin atje bën një herë në vit për dalë. Një 2 vit. Jo, Dy vjet, po, okay. po për problemi ja kam ke burokracia e biznesit që mund të arrish të hapësh një biznes, do të jesh i përfshim politik. 2 rrugë ka marrë, unë mendoj, mund të qofsh e gabuar. Ose të jesh në politik, ose të jesh me krimin. Unë nuk kam po Nuk mendon që ka raste suksesi? Tani 1% e vogël ti shef ka dalë edhe kjo fjala oligark tani, ose do të jesh shumë i fortë me shku deri aty. Oligarkia lidhet me politikën. Kurse këtu ne kemi ardhur nga hiçi, unë kam arrit me pas deri në 4 restorante që i kam rregulluar vetë me dorën time. Edhe je njeriu më i respektuar në qytet. Jo nga popullsia, por edhe nga ligjvënësit, nga komuna, nga bashkia. Ti nuk mund shkesh presin në radhë për me pagu një faturë, kur mund ta pagush në online, se ka dalë teknologjia sot. Ti nuk mund shkesh për të marrë një dokument në bashki, se ti i regjistrum një herë. Ti me telefon mund ta marrësh punën. Mirë, absolutisht se Do të thosh ti s'mund të krahasojmë Shqipërinë nuk ka qenë i zhvilluar, besoj që ata janë duke punuar në këtë aspekt, po thjesht po them në një të ardhme, se e kuptoj që dëshira shumë e madhe për të kontribuar. Nuk e di dëgjuar mrizin e zanave, duke që është një rast suksesi. E kam vizituar edhe më ka prit jashtëzakonisht mirë. Kam qenë personalisht edhe kishim një bisedë bile për të sjellë verat e mrizit Zana nga Altini, po, edhe shumë mikpritës. Po ai është aq i madh, sa ai edhe shtetin e sfidon. E sfidon me të mira, me punë, me gjitha që ka. A nuk është një rast inspirimi, sepse ai e nisi me informacione që nga Shqipëria pa ndihmë politike. Dalim unë prapë më shoj këtij politikës. Ishte në theth, u bën theth, mrekulli. Unë kisha Amerikan nga zona ime që kanë qenë në theth. Unë s'kam qenë për vete, ato kanë qenë. U bën mrekulli. Shkoj lart madhnia atje para votimit, tha do të merrni tapit të gjitha, me dajra ato, me muzike, me gjitha e priten aty, mas një muj që fitoj zgjedhja u shemi gjitha. Hiku gjitha investim, tani miliona euro, disa njerëz kanë sakrifiku shtëpitë veta. Me një fjalë, për ta përmbledhur me një fjalë që tha Gaspri, që nëse shteti nuk e ndihmon biznesin, nuk ke çfarë bën ti atje. Biznesi i mesëm është zemra, motorri i një shteti. Ne jemi biznese të vogla, po kemi jashtë përparësi këtu sa nuk e imagjinon. Ashtu do të jetë në Shqipëri. Ti nëse ky njeri i pagon taksat me rregull, ti s'ke si shkon për ditë të dera. S'ke pagu këtë taks, vjen një lloj taksimesh. Po dëgjoj, këtu që ndron problemi se nuk mendoj që janë dhe aq të rregullt në pagesën e taksave. Kështu që besoj kjo reflektohet në raportin edhe në Amerikë është kjo. Edhe në Amerikë është. Po këta e mbyllin një sy, e thotë ky pagon taksat me rregull, unë s'kam pse ta ndjek këtë, se këtij intereson taksi. Dakord, po flasim për një shtet që është i ndërtuar mbi taksat. Ne nuk kemi arritur akoma në Shqipëri Jo, në këtë nivel. E vërteta. Ne shpresojmë që do arrijmë. Unë mendoj shumë se politika dhe shteti shqiptar trumbeton shumë se unë po ndihmoj bizneset, edhe bile si që kemi po kryeministri del në për media dhe shkon në për diasporë, edhe këtu në New York kur ishte radhën e fundit, që hajde një hap një biznesa. Unë 2-3 veta s'po i them me emra që kanë shku atje edhe kanë invest të gjitha saving money që kanë pas për 30 vjet, 20 vjet, 30 vjet në për emigrim, përfundimisht janë kthy prapë në vendin ku kanë shku, sepse shiko, në një shtet ku nuk funksionon code of conduct, është pak e vështirë me bën biznes. Ti ke besim të institucionit, po institucioni aty të trep nga të të nxjerr të ta pi edhe pikën e fundit gjakut. Pra s'ke mundësi me bën biznes, sepse gjithë saving që ke marr, ti ato parë ke. Të e fuzish në biznes, ato parë falimentojnë, s'ke ku merr mo. Pra, nuk e shikoj një klim. Nuk është një sistem funksional. Është pak e vështirë. Unë bëthirë kryeministrit se nuk është ato që thot kryeministri, se hajde këtu bëni biznes. Ma mërmenja se është krejt opozit. Sepse ma mërmendja që nëse do ishte kundërta, ju do doni të shkonet në Absolutisht. vendet respektive të... Unë e lej Anglin nesër, nesër e lej Anglin, ka që jam, I used to love London, është qyteti ku jam rrit, a ke parasysh, edhe I love it, I don't have any feeling anymore. Kënaqësia dhe dashuria për atë dheun është pafund, por është
si që tha dhe zoti Franda, shteti do të arrije që ty të mundësoje mundësin që ti të hysh në një biznes. Unë kur kam shku në qytet të vogël, mu më ka marrë nga i qytet tjetër, më ka ofru $18,000 falës, vetëm për rregullime brenda. A ke një plan biznesi, sa punëtor do marrësh në punë, edhe ti i alargon nën familje nga mbështetja financiare që merr për shembull nga qyteti, se do hapish nën vende pune. Ti mban 10 familje. Kjo është shtysa më e madhe që shteti shqiptar do të investoj, se bashkia, për shembull në bashki ku jetojmë në Mirdit. Sa vende pune ka? Nuk mund të shkojnë gjithë njerëzit në punë në bashki. Kjo është mentaliteti i dobët i një shqiptari. Dhe kjo është... Nuk mund të shkosh ti kërkesh kryetajt bashkisë vend pune për gjithë njerëzit e shtëpisë. Por kryetari i bashkisë do të sjellë kompani të ndryshme, investitorë të ndryshëm nga jashtë që të bëje mundur që resurset. Po, të jetë njëri që një governatori më i suksesshëm në Texas ka qenë Rick Perry. 12 vjet guvernator. Pse ka qenë më i suksesshëm? Ka kriju vende pune. Një kryetar bashkie do të krijojë vende pune në çdo lloj drejtimi që mund të ketë resurse në, për shembull, Mirdit. Ne kemi minjera, ne kemi turizëm, ne kemi ujë, ne kemi male, kemi shumë gjëra që shumë investitorë që mund të vinë të investojnë. Se mos deshë më thënë kemi pas ujë. Po, kur ktheheni si e shihni, se një tematik tjetër është që qytetet e tjera të vogla nuk e kanë njësoj zhvillimin. Si e shihni për shembull Mirditën? A ndodh që ktheheni në Mirdit apo ktheheni në qytetet të tjera? Edhe Mirdit, edhe në Tiranë, po unë Mirdit për shembull kam qenë shumë i përfshim në politikë për të ndihmuar, për të dhënë kontributin. A shën ndonjë zhvillim? Kryesorja që njerëzit janë pesimist me ne që vim nga jashtë, të shohin më shumë si armik, edhe të duan vetëm kontributor për nga xhepi financiar. Nuk të shohin ty me të marrni mendim se çfarë ndodh në Michigan, çfarë ndodh në Texas, çfarë ndodh në Londër. Si mund ta bëjmë ne një rrugë, një lulishte, një investim. Si mund ta bëjmë si atje? A di çfarë më thonin? Mos na krahasoni me Amerikën. Edhe këtu më vjen më e vështira. Ti unë duhet të krahasoj me më të mirën që ti të bëhesh i mirë. Nëse ne nuk arrijmë që me mentalitetin që nuk do të funksionohemi gjithë të bashkia për me gjetë një punë, por do të jemi zotë të vetes që të bëjmë diçka për vete edhe për familjen tonë, edhe të krijesh disa vende pune për disa familje tjera. Por prap dalim të shteti. Shteti do të ndihmojë më shumë këtë drejtim, mendoj. Po Fran, kishe diçka për të thënë? Më kujtohet kur ishte Edi Rama në opozitë, edhe ka qenë lejër se harroj kora, tha edhe atëherë patëm shpresë shumë tek Edi Rama, me thënë drejtën. Edhe tha, këta politikanët tanë, tha, kanë shku, tha, nëpër botë, tha, edhe botë nuk kanë pa. Se, vërtet, politikanë shqiptarë, unlike populli, kanë vizitu botën ku kanë ndeshtë. Vetëm vjedhje dhe kthe. Tha, kanë shku nëpër botë dhe botë s'kanë pa. Që do të thote që kanë pa botën se si është ndërtu, si bëhet rruga në Londër, si bëhet rrugët në Amerikë, në Gjermani, në Francë, Kanada, gjithanej, por nuk e implementojnë kur vjen në Shqipëri. Çdo rrugë që është bën në Shqipëri, unë nuk jam inxhinier rrugësh. S'kam marrë pra, unë jam inxhinier, kam marrë gjimnazin, unë s'kam bërë shkollë më shumë. A ke parasysh? Unë nuk jam inxhinier, po nuk mund të hedh atë firmë për me dhënë firmën për atë rrugë që është marrë. Pra, është shumë e lehtë me thënë me kritiku opozitën ke qenë nëpër botë e rrugës e botës ke po. Pra, as Edi Rama s'ka pa botë me së. Vetëm se pretendon këtë. Pra, jeni duke thënë që edhe nëse shkoni shihni investime, janë prap investime më shumë sipërfaqësore? Para 2 javësh isha në Shqipëri, edhe po bëhet një rrugë për me shku në Lurë, nëse di Lurën, Dibrën. Lurë është vend fantastik, a perlë. E kam dëgjuar, por nuk kam parë shtatë liçet e Lurës. Është perlë e veçantë. Edhe po bën një rrugë aty dhe ne e bëthirë gjithë aty në mirditorëve që kanë shkruajt, ja u kam thënë edhe për Facebook e gjitha, që nice, u bën rruga asfalt. Do të thënë kishin bën 1 kilometër asfalt edhe gjithshin çun kam, i asfalt 5 cm, trashësi, e u vajt atje apo stafat e vuna metrën.
Edhe, pra, unë nuk e kam problemin me ata njerëz që kanë jetuar në Shqipëri konstantli dhe nuk kanë dalë jashtë shtetit me pa. Po si që tham pak më para, 70% plus të thoja, e shqiptarve kanë shku në përbot. Edhe baba, nona ime kanë qenë në Angli, edhe kanë po biles, kur ishin në Angli, po bosh një rrugë bicikletash aty. Edhe thotë baba, sa mirë po e bajnë. Pra ishin 20 makineri që po bosh një rrugë bicikletash. Këta shkojnë me një fadrom, me një saurel, me bon rrugën lur, rëshën lur. Ore, do në makineri mu bon rruga. Dhe investimi. Ashtë zero, po të kalzej, zero. Aj asfalt nuk reziston as një vit kur shkojnë ato kamionat e mdheja të në te. Pra, unë ju bëj thirrje shqiptarve mos u kënaqni me disa tapete asfalti. Mos u kënaqni me disa tunele që janë si vrima miu. Gjithë kemi pa tunelet, se si bëhen. Ti verbohesh nga fosfori, nga mjetet mbrojtëse që ka tuneli. Atje është si me që të fut në shpelt ukut, ki pas në atje në malë. Po, a shihni ndonjë dritje shile që mund të përmirësohen, të ketë gjasa që gjërat përmirësohen, se okej, problematikat i kuptoj, jam dakord, edhe pse do ketë shikues që do ndahen me kahe politike, se kështu ndodh gjithmonë në Shqipëri. Absolutisht. Ne më shumë, prandaj thash, kur nuk ishin kamerat të ndezura, unë jam më shumë qasje së liderit, çfarë di të bëj, më shumë se sa partjak. Se në fund të ditës asnjëra nga partit nuk janë as mami dhe as babi im, nuk janë familja ime. Nëse lideri ka diçka për të sjellë, siç po diskutonim që hap vende pune, krijon shkolla të reja, përmirësohet mjekësia, siguria, të gjitha këto faktorët kyç të shtetit, atëherë ky është ndikimi më i madh që ti e do atë liderin, ti voton për liderin dhe ti do të qëndrosh në atë vend. Ju mendoni që ka ndonjë dritje shile që Shqipëria, se gjithnjë, edhe kur kthehemi, nuk e di a ju ndodh juve, por unë kthehem, gjithmonë më thon kthehu, tani ka ardhur koha të kthehesh, boll ndete, provove, ka gjithmonë një ngërç brenda vetes që nuk jam e bindur për momentin. Gjithmonë ka dritë në fund tunelit. Gjithmonë. Por ne shqiptarëve, sidomos të 35 vite fund, ka përfshi politika në mes. Si që the edhe veti, nëse ti krijon siguri, shkollë, shëndetin, rrugët që janë, ne përkërkojmë sot mas 35 vitesh, buk, rrugë dhe ujë. Kjo janë fatkeqësi. Kjo janë fatkeqësi. Tani diskutojmë tani në 2025 për një rrugë që po kënaqemi, unë shkoj për gjyëti shumë atje në Texas. Po dhe mpyllt kamera asfalt. Mpyllt. E ne diskutojmë sot për rrugë. Më tha një politikan dikur nga viti 2017, tha pse merresh me politikë? Tha në punë je atje. Thash nuk di politikë, unë politikan nuk mund bëhem, se ne jemi mësuar me thjeshtësi këtu. S'mund bëhemi kurrë. Se ti ban 100 premtim, unë s'mund t'i bëj, se s'mund t'i bëj. Por politik u përfshiva për të rregulluar rrugën e shtëpisë time. Po flet për në Mirdit, po? Po. Si ka mundësi, tha, vetëm rrugën e shtëpisë tane? Po, thash. Nëse unë rregulloj rrugën e shtëpisë time, do të thotë që unë do rregulloj edhe rrugën tane. Të tregoj ty që unë e rregulloj dhe atë rrugë. Por këto s'kan rregulluar rrugën e shtëpisë vet. Më tha njëri dalë, pse nuk votove për këtë kandidatin? Po thash, ky s'ka qenë rrugën e shtëpisë vet. Si do rregulloj këtë rrugën time? Jo. Pra njeriu, ne sot do të votojmë jo për parti, do të votojmë njeriu. Qëse ky njeri ka vizion, ka një plan urbanistik, ka një plan ekonomik, ka një plan për sigurinë. Po jo ti e merr titrin e vendos aty, ky do të jetë kandidati. Po kush je ti që e vendos? Pra ne kemi ardhur në një vend që ne vlerësohemi për njerëz këtu. Kur do atje nuk vlerësohet për njeri. Do votosh këtë njeri, thot partia, po avashta. Ky njeri çka ka bën jetën e vet? Unë nuk di një politikan sot që është në parlament që mund të ketë qenë punëtor. Që ka punu me lëpat ose ka rregulluar diçka. Po thua përfaqësi Ai ka të qenë, popullit. po, ai nuk e kupton jetën e një fshatari. Nuk e kupton jetën e një bujku. Nuk e kupton jetën e një minatori. Ne kemi sot që doli fjala,
kemi një protestë shumë të fortë që po mbahet në Spaç nga minatorët mirëditor të një fabrike, kompani turke në Spaçin e Mirditës, edhe Marshkas t'i mbështes edhe do t'i mbështes deri ditën e fundit që ata të respektohen për punëtor, të respektohen për minator, nuk po kërkojnë diçka që është jashtëtoksore, po kërkojnë kushtet ma minimale. Si të punimet në tokë, sigurin, ti kishe punëtore minator që dilin aty, tha, unë bëj krysh për ditë, tha, nuk e dia dal gjallë. Me pagesat, me ushqimin. Kompania turke nuk ullet as për ti marrë parasysh këta, bile i ka prezant gjithë nga puna. Pra, kush e ka fajnë këtu? Që nga bashkia e ka fajnë dhe shteti shqiptar. Ti nëse nuk mbron njeriu në punëtorin tanë, ai është nën kontraktor. Kompania turke në Mirdit, ose çdo kompani e huaj është nën kontraktor. Ato janë të varur nga shteti shqiptar, se ashtu është mënyra e sistemit. Pra shteti shqiptar do t'i mbrojë njerëzve vet. Këto janë votues të këtyne deputetëve. Këto kanë votuar këtë qeveri. Pra ti nëse nuk e mbron këtë njeri për diçka të vogël që kërkon një jetë minimale, unë nuk e kuptoj se ka do mbroje. Kanë ngel rrugëve, të hangër bukë në pyll të atje para kompanisë, edhe s'ju jep asnjë lloj mundësie e shpjegimi. Fare, vetëm thotë ju kam përzan nga puna, i ka përzan gjithë nga puna. Unë nuk e di se kush do i mbrojë, inshallah i mbron Zoti, s'e di. Janë hallka të një zinxhiri që ne sa më shumë po përmendim, aq më shumë po shtohen. Po si mendoni ju, zoti Fran, çfarë mund bëjmë ne nga larg? Ka diçka që se ndoshta thelbi më shumë i intervistës është diaspora, çfarë mund bëj? A sillim dot në ndonjë ndryshim? Shiko, diaspora shqiptare, po që çuna dhe goca shqiptare që kanë marrë rrugën e emigrimit, kanë arrit deri diku dhe kanë përmirësuar jetën e tyre, të familjarëve të tyre. Unë mendoj, po flas nga eksperjenca ime personale, që 90% e diasporës shqiptare, qofshin ato në Amerikë, UK, Gjermani edhe kudo nëpër botë, e vetmja gjë që i kërkojnë qeverisë shqiptare është infrastruktura. As edhe një gjë tjetër s'ma merr më që i kërkojnë shtetit shqiptar. Si kanë kërkuar autobus, as i kanë kërkuar dhe tren, aty ke Shqipëria s'ka i tren, s'ka i tren, s'ka i tramvaj. Si kemi kërkuar as i sen rocket science. Infrastrukturën apo bëni rrugët popullit, bëni rrugën, ne s'kemi asnjë gjë në botë që kemi kërkuar shtetit shqiptar, vetëm infrastrukturën. Ata gjën më minimale nuk e bajnë. E ke parasysh? Tjetra është unë siç ta tregova atje jashtë zyrës, studios, unë punoj taksizi dhe kam pas rastin që të kem njerëz nga gjithë bota, kam 26 vjet që bëhet punë dhe mora një amerikan një herë, ka do kohë dhe me pyeti prika je, thashë I'm from Albania. Shqiptar. Oh, tha, shumë mirë, tha. Kam qenë në Albania shumë kohë më përpara, tha. A ka ndryshu? Thash ka ndryshu. Thash po kemi një qeveri, thash shumë të korruptume, i thash unë. Thash shiko, thash ja puna. Një qeveri tha vinë dhe shkojnë dhe zëvendësojnë, tha nuk do të rrihet gjithmonë. Tash s'po më kujtohet, ishte Berisha, ishte Rama atëherë në qeveri. Pakrënci. Mendoj që është njëri më mirë se tjetri. Po të kishte përmirësim do ishte dikush më i mirë. Eksakt, një prerje janë ata. Edhe punojnë bashkë ata, janë shokë, nuk bëjnë çdo si në parlament, nuk bëjnë jashtë. Edhe tha një qeveri tha që vjen tha për 4 vjet, 8 apo 16 që rrin në qeverisi tha, rëndësi ka tha që të punoje sadopak, ta ngrije pak vendin të bëjë ndryshim nga qeveria parë në qeverinë e dytë, domethënë të shikosh ndryshimin. Pra, a ka ndryshuar Shqipëria? Sigurisht ka ndryshuar Shqipëria. Por Shqipëria ka për neve që shikojmë me tjetër sy që po jetojmë nëpër botë, ja për shembull, ti ke vetë, ti sillesh tani ditë në makinë të bie herë goma në grop. Ti në alesh të semafori. Ti respekton rregullat e çarkullimit rrugor. Pra, asnjë gjë në këtë drejtim nuk e shikojmë ne që ka ndryshuar. Vetëm që sa është bon edhe më e vështirë. A janë mundu me bon rrugë? Kanë bon rrugë. A janë mundu me ngrit pak nivelin e jetesës? Janë mundu. Pra, unë gjithmonë atë se fjalët e vjetra e ligjoj. Në qoftë se qeveria bën sadopak për shtetin, është për të përshëndet. Për aq sa kanë bërë i përshëndesin, po jam shumë dakord te pjesa mund të rregulluar rrugë, por është
ndjesia e të fortit shumë protagoniste në për rrugët e Shqipërisë. Do me thënë, e dikujt që ecën me 200 km/h dhe vetëm javën e kaluar ndodhen fatkeqësi që nuk po dua t'i përmend se do kalojmë në shumë dramacitete. Kështu që është gjithmonë kjo epoka e të fortit akoma dhe në 2025. Pse ndodh kjo? Do me thënë, djem politikanësh, djem biznesmenësh, këtu nuk e përmendë shumë bukur. Janë të arritur, janë të suksesshëm, janë financiarisht mirë. Nuk funksionon kjo ndjesia që babi im bën këtë, prindi im bën këtë. Në Shqipëri vazhdo funksionon dhe nuk ka ligj pra. Ne sikur pim një ujë të dreshit gazum mor kur shkojmë në Shqipëri. Se shiko. Unë kam pasur rastin që të shkoj nga Londra, nga Anglia në Shqipëri me makinë, disa herë. Fillon nga London ose Manchester, kudo që jetojnë shqiptarët, po flas vetëm rastin e shqiptarëve të Londrës, a ke parasysh, nuk du, para se të them këtë që të them, po ta ilustroj pak se shoferët që kanë marrë patentën e Britaninë e Madhe, më falin gjithë emigrantat e gjithë Evropës edhe të Amerikës, janë shoferat më të mirë që ekzistojnë. Unë jam instruktor, kam marrë shkollën për instruktor, me mësu njerëzit me makinë. Nga novice drivers, i thonë që s'ke prek ti morë me dorë, derisa të morësh patentën, të duhen 6 ditorë mësim. 6 ditorë mësim. Minimumi. Pa 6 ditorë mësim nuk bëhesh shofer. Pra, shoferët që kanë marrë patentën në Angli e kanë vërtet patentë të meritume. Pra, ne shkojmë nga Londra deri në Moriçan, i zbatojmë rregullat e qarkullimit na pik për pik. Tak, nalum semafor, nalu vijat bardha, nalu atje, respekto rregullat e qarkullimit, një atë minut ne që kalojmë Moriçan, është sikur me na spërkat ne me drogë ose me nej benzinë. Pse ndodh kjo? Euforia. Do të një përgjigje? Po, është euforia që t'jep veni sepse ti mendon se unë e paguaj policin. Unë e paguaj atë. Unë e paguaj këtë. Edhe polici shkret, unë kam shumë respekt për policinë shqiptare. Se kam pas rastin që të rrijet bëj muhabet me to. Janë çuna dhe goca fantastik. Nuk janë gjithë korruptum. Është gjinofi tokës me i fut të gjithë një thes. Janë vërtet çuna dhe goca shumë të mirë. Unë sa herë i takoj, flas edhe në një media që e kam timen të krijume, se s'po e bëj reklam këtu, a ke parasysh, që ju them, o polica shqiptar, gjobit një emigrantat, muë, Gasprit, ty, 1 milion lekë gjobën. Po pra shumë dakord. Jam shumë dakord. Pa atëherë emigrantët nuk më katojnë dhe ne jemi më katarë. Ligji. Ata nuk janë mirë. Shkojmë dhe ne bëjmë si ata, ku është shembulli që japim ne atëherë? Fare. Pra, ligji. Zero. Ne dalim prapë të diasporës. Mytë në gjobë, 1.000, futja 1.000 euro. Pam. Të dalim prapë të pyetja jote, ç'a mund të bëjmë në diaspora për vendin tonë. Ne kemi bërë shumë. Mendimin im, kemi bërë shumë. Punë e parë kemi mbajtur familjet tona. Njerëzit tanë ku i kemi pas. Por prapë duhet bëjmë më shumë. Mram për shembull, ai ishte mram zoti Robert Lulgjuraj, që është kandidat për Kongres në Washington. Ai do të jetë një zë i fuqishëm. Ne me që kemi bëm mjaft për të mbajtur ekonominë gjallë në Shqipëri, se diaspora ka mbajtur ekonominë. Se aty s'ke fabrika, s'ke ku do punojnë njerëzit. O je mësues o polic. Dy gjëra, s'ka tjetër gjë, nuk prodhon tjetër gjë në Shqipëri. Pra ne do të jemi një zë i fuqishëm, këtë djalin do ta suportojmë gjithë, që të kemi një zë të fuqishëm. Ne boll kemi miqësi me kongresmena, senatora, po prap ato bëjnë deri diku. Kurse ky mund ta shtyje diçka vagonën, si thon në jargon, mund ta shtyje vagonën deri në një pikë më të largët se një amerikan, sepse e ndjen për do ta bëje për Shqipërinë. Edhe më pëlqej shumë ai djali Imram. Entuziast. Ishte super. Po, ishte super edhe i urojmë shumë sukses zot Robert Lulgjuraj në rrugën e tij politike për drejt Washingtonit dhe të jetë një zë i fuqishëm. Ajo është detyra jonë. Është një zë që meriton të jetë në fakt, se ndoshta mund të shohim valën e ndryshimit. Ishte babaxhan, më pëlqej as mos. Ne duhet ju uroj suksese. Ne diaspora duhet ngrejmë zarin kudo që të na jepet mundësia. Si në lokal deri në Washington. Qëse një mik e dashamir që e kemi senator kongresmen, do t'ja shpjegojmë sa do pak, po do të thush t'ja da dëgjojnë. Po si t'ja thush 100 herë da dëgjojaj, se thotë vërtet e pas kanë një problem këta. Edhe këto
me ne kanë një marrëdhënie shumë speciale. Amerikanët. Dhe këtu po flasim për problematikat në Shqipëri. Problematikat në Shqipëri. Pra, politika jashtme, si mund ta ndihmojë Amerika Shqipërinë. Por është edhe diçka që duhet ta përshëndesim sepse po shikojmë fëmijët e Gospit, fëmijët, vëllezërit ose motrat tuaja që ose të gjithë shqiptarëve që kanë lindje dhe po shkollohen në vendet e Evropës edhe të botës në Amerikë kudo. Është vetëm çështje kohe, nuk është se a do bëhen. Është çështje kohe se fëmijët gjithë shqiptarëve do arrijnë një detyrë ku ata do kenë shumë fuqi në dorë për me ndryshu gjëra në Shqipëri edhe kudo nëpër botë. Interesante kjo pjesa që preke, se ndoshta ndikimin përveç se mund ta kenë nga larg, ndoshta mund ta kenë ndikimin edhe duke qenë prezent atje. Mund të vi një frym ndryshe, po mendoj që gjithë kasta politike ekzistenciale duhet të shërënjosej që të ndodhte ndonjëherë. Unë ja thash edhe Franit sot, thash kur shkojnë fëmijët tanë në Shqipëri që s'kan asnjë lloj lidhje me politikën shqiptare. Ndoshta atë është demokracia vërtet. Do të jetë demokracia vërtet, po do dalim prapë te fjala e Franit. Pse çana s'përkasin ne kur të hyjmë në Shqipëri? Pikërisht ligji. Çfarë Ne s'kemi ligj. Ne kemi ligj, po se zbatojmë. Nuk e zbatojnë vetë ata. Aty të thotë mos pi duhan e pin politikani pin duhan aty. Ai në parlament bërdet atje mos pini duhan thotë. Për vetë e pin. Që e thyn ligjin nga kryeministri deri ke më i vogli. Pra ligji është ajo që ti në Kosovë, ti shim Kosovë. Në Kosovë ka ligje, ka çdo lloj sistemi është shumë më ndalë se në Shqipëri. Është fatkeqësi. Malezi në fakt, nuk e di për Malezi, po e di që në Kosovë kam pa dhe kam lidhje të mira shumë. Ka shumë sistem më të mirë në Kosovë se në Shqipëri. Është për të ardhur keq. Sepse ti shife, qeveria për një deputet bjen qeveria në Kosovë. Kurse këtu në ke 2 kryeministra, njëri një qeveria ka në burg edhe nuk bjen qeveria. Po s'ka rëndësi se kush e merr. Ore, qeveria nëse nuk bën ta një herë në 6 muaj ta ndrosh. Më i mend ka thënë Donald Lu, ish ambasadori amerikan. Ka thënë herë në rrëshën mirë ditë, tha nëse qeveria tha nuk bën punë, tha ju student duhet qohet të arrëzoni. Pra nuk qohet kush të arrëzoj, janë mësu, janë brymos shqiptar me atë, po jam mirë për vete unë. A kur të vije vezat e ti, u banami. Ja, pas të del për Zot maj. Në vitin 90, po. Krye ngritje, po në këto vite në fakt duhet ta kishin një revolt shqiptarët. E kanë pas disa herë shqiptarë, studentat sidomos. Po këta e shuin direkt. Ma të pompën e zjarë fiksës, sa qohen studentat, bu me shuin. Se njënin këtu, tjetën atje dhe ato... Mendoj ju që e keni arritur sistemin parë, se unë jam e vogël dhe nuk e kam arritur. Mendoj që kur është revolta aq e madhe, por dhe shqiptarët bien pak në gjumin letargjik, siç po thonte zoti Fran, shumica duan të gjithë të jenë drejtora, të kenë këto pozicione të larta, nuk duan të punojnë. Ata njerëz që duan të punojnë e gjejnë mundësinë dhe në Shqipëri unë kam raste konkrete që punojnë. Problemi qëndron që secili e gjen, sikur se thatë dhe ju shumë bukur për rrugën para shtëpisë, secili e fillon nga vetja e tij. Nga vetja e tij. Duke filluar ndryshimin nga vetja, presim që ta japim shembull dhe në komunitet, të lagja ku jetojmë, të shkolla ku shkojmë. Nëse do vijojmë të bëjmë këto statusin e të fortit, statusit që nuk duam të punojmë, statusin që jemi të gjithë të famshëm, se shqiptarët të gjithë po duan të bëjmë të famshëm, nuk mendoni? Kjo është një tjetër tematik. E di ku është ndryshimi që nga protestat e 90-s që the ti, me protestat që janë tani. Po ta lidh unë avash avash. Vajta me një shok, para 4, më shumë, mund të jetë 10 vite tani, vajta me ble një makinë të një showroom, diku jashtë Londre. Edhe, tha, ju përga jeni, thash, shqiptar. Thash, shumë bukur, tha. A mund të bëj një pyetje? Tha mu, po, thash, pa tjetër. Pse jeni kash gjak nxehtë, tha ju shqiptarët, tha. Pse tha nuk mendoni, tha, për pasojat mrapa, për shembull vrasjes, therrjes, diçka që bën një poshtësi, tha, pse nuk mendon, tha, ju jeni shumë gjallëse, tha, nuk e merrni parasysh asgjë. Tha, shiko si puna. Edhe po ta kthej prap. Ne kur erdhëm në fillim në Angli, ne ishim kështu, t'ia thush dru me pre. Po capital letters, dru me pre. S'kishim po, kishim shku deri në Greqi, po Greqia është mazi se Shqipëria sot. A kupton? Ekonomikisht është shumë. Po, ekonomikisht është. E marrë me Shqipëria. Shqipëria është dru me pre. Greqia më fal. Greqia është dru me pre. Është humje kohë të rish në Greqi.
Edhe ne erdhëm disa erdhëm nga Greqia, disa që vajtëm në Londër, disa erdhëm nga Shqipëria. Unë erdha nga Greqia sepse Greqia s'kishte vlerë fare. Edhe vajta në UK, edhe shkëlqyshëm ndryshe. I thash, ne s'kemi asnjë gjë me hup. Për shembull, nëse unë therrem me Gasprin, pritet zot rrezikun, atëherë flas, unë s'kisha lek, s'kisha shtëpi, s'kisha punë, s'kisha asnjë gjë me hup. Pra, në 90-ën ne kemi dalë në protesta se s'kishim asnjë gjë me hup. Nuk humbisnim asnjë gjë. Ndërsa tani në Gaspër, ti e di shumë mirë, ai studentja ose studenti në Tiranë, ose në Fier ose në Elbasan ose kudo që janë, në Shkodër, nuk del në protestë sepse mama i punon në bashki, tezja i punon në qeveri, halla edhe ja heqin nga puna. Po, atëherë kështu do mund ta zhbëjmë, sepse nëse do shohim vetëm interesat personale, po flasim për interes komunitar, interes qytetar, interes shtetëror. Edhe atëherë ishte interesi shtetëror, u bën të gjithë bashkë. Nëse s'bëhemi gjithë bashkë, nuk do ndodhi. Nuk bëhemi gjithë bashkë, sepse ty ta heqin mamin nga puna, o zhoj. Këti ja heqin gruan nga puna, po do rin protest. Po a nuk mendon që kjo tregon që ne jemi zot. Për me gjetë një vend pune me nxjerr një rrogë, ne jemi zot, për atë jemi brymos që ne o do të punojmë shtet o s'ka. E tha dhe kjo, do të marrësh një rrogë fal, po jo. Ti do të gjesh mënyrën që të krijesh një vend pune për vete, që të nxjerrësh një rrogë pa ja shtri dorën qeverisë. Qeveria ashtu të don ty, që ti jesh sa më i varë, ti jesh i varur nga ai, edhe ty të tërheqi për hunde. Pra ne do të zgjohemi edhe të shohim të mirën që po na e merr dikush në Shqipëri. Do zgjohemi, pse t'ja falim, po ja falim. Ushit deti, ushit kjo, ushit ajo, si ushitim të, kush i shiti? Kush ka pyeti kë njëri? E pyeti popullin. Pra ky popullin se ka, si thon pleshte e vjetër, se ka më tefter fare. Pra vota është e shenjtë. Për një votë ti mund ndryshosh gjithçka. Unë kam pa njerëz vet atje, të tregova më parë që kam qenë i përfshim, për çdo votime kam qenë aty. Edhe ju thoj, vota jo mos e shit votën. Më vërtet je në hall sot. Po mos e shit votën për 50.000 lekë. Se ti po dërgon dikan në parlament e në qeveri për 2.000 lekë të vjetra në mujt. Se ka që i bjen 50.000 lekë, 4 vjetë, 28.000 lekë i takon. E të prejnë 2.000 lekë pra për mandatin tjetër. Mos e shit veten prejardhin të familjes tane, po e hedh poshtë. Të ardhmen e fëmijëve tu, po e hedh poshtë për një shitje vote. Ti kujton që ajo votë nuk ka vlerë, po ka vlerë. Ka vlerë vota jote edhe imja një lloj si një politikanin Tiranë. Pra vota është e shenjtë edhe vetëm me votë edhe duhet votosh njeriu, siç e thash edhe më parë, që ka një vizion për vendin, për vendlindjen, për infrastruktura që është numër 1 në Shqipëri që duhet bë. Pra, nëse nuk ke infrastrukturë, ti nuk mund të zhvillosh një turizëm. Se nuk të vjen turisti i huj. Ai vjen e humb maleve. Si do humbi, ai si do të gjej? Besoj që i rikthehemi faqeve të librit po njësoj, nëse do vazhdojmë të hapim dhe të mbyllim këto tema. Në përmbyllje, se kemi ardhur në fund të minutazhit, çfarë mesazhi do të kishit, vlen për të dy ju zotërinj, çfarë mesazhi do të kishit për shqiptarët e diasporës, kryesisht ata që na ndjekin, kryesisht komunitetin e Michiganit që është shumë i madh, Amerika e Veriut në përgjithësi ka shumë shqiptar. Do të kishit një mesazh konkret që absolutisht edhe diasporën e Europë, edhe Anglia ka shumë shqiptar. Cili do ishte mesazhi, se tani mendoj që të gjithë shqiptarët që janë larg i dinë të gjithë problematikat atje, prandaj dhe janë larguar. Një mesazh më shumë se sa ta shtojmë atë gotën që është plot dhe po derdhet, një mesazh që ta paksojmë pak gotën. Mesazhi mendoj unë është shumë i thjeshtë për gjithë shqiptarët e Michiganit dhe të Amerikës, ta vazhdojnë, ta suportojnë Alp TV-n USA, se nëpërmjet këtij mesazhi bëhet gjallë edhe televizioni, me sakrificën që kanë bërë deri më tani, ta vazhdojnë ata dhe ne të gjithë bashkë, që me anë të pyetjes tane, çfarë mesazhi ke, ne mund të flasim me një tjetrin, por nëse nuk i kemi kamera, si do t'ja përcjellim mesazhin. Kështu që duhet ta suportojmë Alp TV-n USA dhe të ngrim zanin
për Shqipërinë tonë. Edhe amanet mos e shitni votën. Vota është e shenjtë. Nëse e shitni votën, Shqipëria do shkojë prap rroko puj, si kanë pa thënë vjetrit prap. Po nëse ne e vlerësojmë votën, ne do kemi ligj, do kemi drejtësi, do kemi infrastrukturë, do kemi të gjitha. Se po e shite votën, ti nuk ke mundësi ti kërkojsh llogari asnjëj politikani. Po nëse nuk e shet, ti ke të drejtë mi kërku llogari atij njeriu për gjithçka. Edhe ta hedhësh në kosh pledhë sikur po ndodh në për vende të tjera. Ai është mesazhi im, mos e shit votën. Dhe ju, zoti Fran, do kishit një mesazh? Unë për sa i përket televizorit i bashkohem mendimit të Gasprit, se është ju jeni fjala e popullit që transmetoni ato që ne flasim dhe që shumë njerëz duan t'i dëgjojnë. Edhe një diçka që është shumë e rëndësishme që dua t'i bëj lutje gjithë komunitetit shqiptar në gjitha trevat, kudo nëpër botë. Amanet edukoni ato kalamaj, edhe pse të rrim pa bukë për veti, edukoni ato kalamaj në mënyrën më fantastike të mundshme, që nesër ose në një të ardhme shumë të afërm të shikojmë një kongresmen shqiptar, 2-3 pse jo edhe më shumë. Në Angli të shikojmë një deputet MP, që si thonë ata, që të kemi të përfaqësohemi në të gjitha hallkat e qeverisjes në përbot ku ne jetojmë, sepse nuk do ndjehet, për shembull, nëse djali i Gasprit apo vajza e Gasprit bëhet deputete ose kongresmene, nuk ndjehet vetëm Gaspri krenar, ndjehem edhe unë. Po ndjehemi të gjithë krenar. Pra, investoni në edukimin e fëmijëve, sepse këta janë e ardhmja jonë, që të bëhen me shkollë e të bëhen dikushi. Edhe ju lutem mos e humni shpresën ke Shqipëria e të shqiptarët që janë atje, sepse jo të gjithë janë të korruptuar, jo të gjithë janë mashtruesa, jo të gjithë, mos i shikoni të gjithë me synin e këtyre politikanëve që kemi në parlamentin shqiptar. Pra, mos e humni shpresën tek populli i thjeshtë shqiptar. Mirë, mesazhe shumë të bukura të dashur miq, besoj që ju e ndoqët të gjithë intensitetin që pati intervista me pyetjet që nuk mbarojnë në fakt për Shqipërinë, si për shqiptarët që kemi lënë atje pas, edhe për të gjithë ne që jemi larg. E rëndësishme është që Shqipëria është një vend shumë i bukur, me njerëz që duan shumë, dhe derisa të ekzistojnë shqiptarët, do ekzistoj, se për politikanët do kishte vdekur me kohë. Unë kështu do ta mbyll, do falenderoj edhe një herë dy zotërinj të nderuar që kisha sot. Faleminderit për ftesën, për mesazhet dhe për kontributin që jepni secili respektivisht. Ju uroj suksese në punërat tuaja dhe në familjet tuaja. Faleminderit. Faleminderit edhe ne. Faleminderit. Natë mirë, ritakohemi herën tjetër.